que ya paren. Claro, como yo ya todo. Sí. ¡Siete! ¡Bien! Se creñó. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, yo no me gusta el bolsillo. Sí, ¿no? Pero es que no. Sí, quiero esperar. Hasta luego. ¿No? A ver, tío. Ay, tío, tío, tío. Mira, algo. Uy, uy. Uy. Sí, dime, dime, dime. ¿No crees que cuando te agarras a ti salir preso? ¿O tiene artículo de historia de crítico de la cosa? ¿Vale, tío? ¿Te tiene que procurar el resto? Yo. E poi è stato tanto da questo decreto. Se il tuo procuratore non che fa partisme, però se tu ti che critica, che tu è offesa. O un metri non che ha visto la cosa da tutti che scusa. Javën e kaluar dhash rreth një orë nga takimi i studentëve me sekretarin e partë Partisë Punës së Shqipërisë, më vonë Partisë Socialiste, Ramiz Alia. Natyrisht mbas 20 vitesh kur i kthehesh asaj kohe, mbase të duket dhe si lojë. Dhe mbase ka qenë një lojë. Natyrisht që Ramiz Alia është orvatur, ka tentuar që tek partia e re, që fillimisht do të quhej thjesht një organizatë studentësh, të infiltronte lojtarët e tij për të mbajtur pushtetin dhe për të pasur një ndryshim falso, një lloj pluralizmi të sajuar për të mashtruar sadopak perëndimin. Natyrisht që pluralizmi shqiptar kishte filluar dhe më herët, mbase ishte si një lloj karikature në kohën e mbretit Zog, por mendimi ka ekzistuar. Grushti i parë u dha në Kavaj, pastaj ishin ambasadat. Por, përsëri, sistemi nuk binte, duhet të lëvizte Tirana. Në qofë se ka qenë një skenar që Ramiz Alia ka kërkuar të godas Adil Çarçanin, Pali Miskën, Lenka Çukën, natyrisht që ai do të ketë pasur levat e ti, përmes dhe sigurimit shtetit, të nëziste një lëvizje që më vonë do të quaj lëvizje studentore. Natyrisht që nga skedarët e ti do të ketë pasur komunist, të pa privilegjuar aq shumë, jo isha antar të Komitetit Qendror, por afër rrethve të bllokut, që më vonë do t'i përdorte, do t'i nxiste, duke parë mbase në shtruesën e tij disa karakteristika njerëzish ambicioz, të cilët sipas mendjes së Ramiz Alis mund krijonin një lloj pluralizmi që nuk do të kishte gjak, që nuk do të ekzekutonin, nuk do të vrisnin ish komunistët, ish biron politike, nuk do të vrisnin hetuesit, prokurorët, ata që i kishin duart me gjak. Sipas një analize të CIA-s, kësaj agjencie të madhe antikomuniste, amerikanët mendonin që në qoftë se do të ndodhte një përmbysje me revolucion në Shqipëri, të paktën, dëgjojeni mirë, 300 vet nga drejtuesit e lartë do të vritesh. Ne shqiptarët nuk e bëm këtë. Natyrisht që Ramiz Alia do të ketë pasur një ndicje edhe nga amerikanët, edhe pse kur shkoi për vizitë në New York takoi ministrin e jashtëm rus Shevardnadze, që tani ka ardhur koha të ndryshosh. Dhe me atë mendin e tij djallëzore, se jo më kot i kishte mbijetuar diktatorit Hoxha, ai krijoi një lloj pluralizmi, në qoftë se ju e mbani mend, bashkimet profesionale, Fronti Demokratik, Bashkimi i Rinis, Bashkimi i Gruas, dhe veteranët. Por mbase ata, ustalar, që ja dhanë këtë skenar Ramiz Alis, nuk janë knaqër. Unë do doja sot që ky skenar të ishte edhe nga Amerikanët. Le të supozojmë për një qasë, si kur ata i ka thënë Ramiz Alis, do të bësh pluralizmi. Ky nuk e realizon, sepse ky ishte një diçka e sajuar. Bënë disa takime me intelektual, nxit disa, ka disa shkrime në për gazeta, Spikat Berisha, Popa, por dhe kjo nuk ke trondit do të Tiranën, pra edhe pse Kavaj u rrethua me tanke, edhe pse ishte një demonstratë e heshtur në Tiranë, pra nuk po ndodhte ajo që kështë ndodhte në lindje, pra të ikte kjo klasë e urryer. Dhe natyrisht Ramiz Alia ka dashur që të ri president dhe për 10 vjetë. Dhe të përdorte këta lojtarë, të kryonte, dhe mbase, nuk është rasi a i 8 djetorë, sepse po të shikojmë sotë, a ndodhë dhe do të që diktatori që në orën 2 natës të shkonte të takonte studentët, a i mund të shkonte vetëm dy variante. E dinte që do të aprisnin mirë dhe e dinte
se çfarë do të ndodhte më pas. Sepse sot, mbas 20 vitesh, gjithkush mund të thotë, për 4 ditë ndodhi kjo përmbysje e madhe. Në fakt, kundërshtia kishte prej vitesh, dekadash. Dhe fakti që ajo parti e ardhshme që Befas dhe bëri shumë mirë ndroi emrin Partinë Demokratike, e pati fillesën tek shpria e një ballisti, Selfa, e kam thënë, por që ishte shtëpia e uzurpuar nga i biri e Josif Pashkos, nuk duha të paraqitoj askush, askënd, por siç do ta thotë Dashamir Shehi në një intervistë për të mua sot, kishte shumë edhe ish komunist ose ish antar të Partisë Punës. Por si mund të ndodhte ndryshe? Të burgosurit politik, dezidentët e vërtet, ishin ose në Spaç, ose në Burrel, ose në Shënvasi, dhe jo më kot, ata janë liruar nga burgjet, mbas zgjedhjeve të 91. Pra nuk ju dha shansi, as Ngjeles, as Lubonjës, 10-ra qindra të tjerë që tishin pjesë e kësaj lëvizje të re, që fatkeqësisht, fatmirësisht, do të sillte atë që ne kujtojmë pluralizmin shqiptar. Na vjen mirë që spati gjak, por nuk është historia qëroz, po të kthejmë asaj kohe, ka pasur edhe dëvrarë, sepse ai regjim vriste në kufi deri në 10-orë të 90-s. Aty ku ne nuk shkonim dot, kamra nuk ishte shanse si të shkonte. Por dhe në Tiranë, unë kam parasysh kur ra bustit diktatorit janë shkrehur fishek, ka rënë pem, janë vra, një djalu vra diku të shkolla të klubi partizane, një tjetër të klubi gjatomit të në Tiranë, është folur për malin me gropa. Naturisht që për të raur janë raur shumë, dhe unë duat të tregoj një mirënjohje për ata student, vajza, djem, heronj, të cilët kanë ndjerë mbi shpatullët e tyre, lopatat gjenjere, shkop të gomës. Ata nuk e dinin se çfarë do të ndodhte në Shqipëri. Ata protestuan fillimisht thjesht nga mungesa e dritave dhe gjithë ai natë, ajo mërzia, ajo kundërshtit doli dhe natyrisht që do të përfitonin. Ata që mbase kanë pasur kohë që kanë projektuar idenë e lindjes të një partie. A mund të kishin shkuar gjëra ndryshe? Natyrisht që po. Por që koha nuk ndryshon. Kjo është Shqipëria, ne gjithmonë kemi qenë dëvonuar. Dhe mbase këtë radhë nuk vonuam shumë vetëm një vit, mbas vrasjes së Çauçeskut. Dhe sot me ftohtësi, kur i shikon ato ngjarje, mbase ishte një game. Unë sot do t'ja për herë të parë, se ka shumë sot që thonë ja për herë të parë, po nuk dua t'rregoj mungesë mundësie. Ka qelluar që për herë të parë në fokus kam qenë unë që i kam transmetuar dhe nuk kam asnjë pendes për atë kohë. Megjithëse duket e guxim për kohën, nuk qishtë aqe letë, por se cili duhet kontribuoj sa do pak në këtë përmbysje që ne mendonim që dhe ishte përmbysje madhe. Por që për mendimin tim akoma, forcat të vërtetat djatha nuk kanë ardhur në Shqipëri dhe unë mendoj që e djatha duhet ta ketë shansin të tregoj që Shqipëria mund të drejtohet dhe ndryshe. Ne mund të drejtohet edhe nga një kultur tjetër, edhe nga një kultur post-komuniste, po dhe nga një kultur që anglo-saksone, sepse lidhjet tona me perëndimin kanë qenë të hershme. Sot do t'jap në 13 dhjetor, Ramiz Alia mbledh me njëra aparatin. Ka lejuar partin, e kanë pritur me duar trokitje studentët, e kanë përcjell me duar trokitje, i kanë bërë elogjet më dha, e kanë dashur shokun Ramiz. Të pak të nga kasetat të shudel. Por aji, në mbledhin me aparatin e komitetit qëndror, që unë do t'a jap plot sot rëth një orë, i trajton ata si armiq, i trajton ata si reaksionar, pra ai nuk e njeh realitetin sa duhet. Në qoftë se ju do të dëgjoni vëmendje, dhe unë ja kërkoj ta dëgjoni, në qoftë se nuk keni diçka tjetër për të bërë më të mirë, do të shikoni që ai hedh platformat e reja, ai distancon komunistët që kanë hyrë për karrierë, komunistët që hynë për modë, përmend emra, përmend edhe nga opozita, dhe ai duket që është dikush që do të jetojë gjatë në politikë. Do të jetojë gjatë, jo thjesht duke qenë më president, duke qenë më sekretari i parë, por fryma, mentaliteti i tij, duam apo s'duam, ju e shikoni vetë. Nuk janë më antarë të biros politike në parlament, ka nga bitët tyre, nga niprat, dhe po të shikosh mbi emrat, ke nga prokuror, ke nga hetues, por kjo është Shqipëria, dhe prap, ajo pjesë fisnike, që u dhënua, u përdhënua, u vra, prapë ndjehet e gëzuar sepse jemi gjallë, nuk na vranë. Të paktën kemi mundësi për dalën në Europë. Por përsëri,
Kthehem dhe njëherë shikoni parlamentin. Janë prap ata. Dhe imagjinoni dikë që ka kaluar me not nga anijet, ka kaluar nga buna, nga kufiri, ka rrezikuar të vritet dhe kthehet mbas 20 vitesh në Shqipëri. Të supozojmë se s'ka para asgjë për 20 vjet, do të shokohet. Janë të njëjtat fytyra. Ndiqni fokusin. Përsëri, materiale autentike, ekskluzive, siç thon shumë, jepet për herë parë, dhe diçka nga Shina Sirama, që me të vërtet ishte i vetmi, e them ndonjëherë, që tentoi dhe e vuri Ramizalin me të vërtet me shpatulla për mure. Ka një dialog, thotë ka qenë kolonel, që atëherë para 20 vitesh, që sot po del, ka qenë koloneli i varrit, dhe Alia, që bie në lojën e Shinasiu, thotë, jo, nuk kam qenë kolonel, por kam qenë nën kolonel. E pra, i nën kolonel, i cili do të thoshte që nga 70.000 partizanë të shokut e Enverit, vetëm 3.000 kanë qenë komunist, do të dëshironte që përsëri i det, zemra, mendja e tyre, ta mbante peng të Shqipëri, dhe jo pak e mbajtën peng. Heqja e vizave, mbas 20 vitesh, shumë vonë. Na takonte shumë herë më tepër, më përpara se rumunët, se bulgarët, por mbase është e fajvin. Mbase ne, duhet të mësojmë diçka nga gjysma e kombit ton, nga Kosova, ku një djalë i ri, nuk e njoh, Albin Kurti, bën një parti të re dhe fiton 12%. Kur do vi kjo kohë edhe në Shqipëri? Natyrisht që ndaj atyre figurave që krijuan 90-ën PD-n, duhet kemi respekt. Askush nuk e dinte se si do të shkonte loja, askush nuk e dinte që do të vritej apo jo, por ai që e paguajmë shtrenjtë me jetë ishte Azem Ajdari.